Я сижу там с телефоном. Чилим сеансом Эрадос, пошту тиме, сеанс тиме Комиссионе Републик, кау штруен да и вендивит зумо фестетет, дат ни тети дни е тетен дијет Комиссионе Павлар Квалификиме, и пркет субјекти трибласиме Бесник Мош. Верификоем презенца на сал, кеме презенца на други Комиссионе Републик, кеме презенца на субјекти трибласиме, кеме презенца на Евашбутин да фонтар, Фердинандо Буатија да мумел, кеме бе të njëjtën sekretare gjyqësore Elba Rafi, të njëjtën përbërje të trupit gjykues. Trupi gjykues pasi u tërhoq për marrjen e vendimit, pasi e diskutoi çështje në tërësi, ka marrë vendimin i cili do të shpallet si poshtë. Vendim në emër të Republikës, trupi gjykues i kolegjit posaçëm të apelimit i përbërë nga Sokolqomo kryesues, Ardiana Ajdari relator, Albana Shtylla antare, Rezarta Shuc antare, Natasha Mulej antare, mori në shqyrtim në seancë gjyqësore publike. Në datë 21.11.2019, në ambjendet e kolegjit posaçëm të apelimit Tiranë, në pranit vëzhguesit ndërkombëtar, Ferdinando Buatier de Mungel, me sekretare gjyqësore Elba Rat, çështjen e jurisdiksionit të vlerësimit, numër 33 viti 2018, datë 12.11.2018 i përket, ankues, Komisioneri Publik Daniel Sina. Objekti, shtrushtimi i vendimit komisionit të pavarur kualifikimit, numër 58, datë 1.8.2018 i përket subjekti privlerësimit Besnik me Lekmuq. Baza ligjore, në 179 i ka 5 e kushtetutës, në NFC i ka 2, dhe F.2 aneksit kushtetutës, në 63 i ligjit nr. 84-2016 për i vlerësimin kalimtar të gjyqtarëve prokurorëve në Republikën e Shqipërisë. Trupi gjykues i kolegjit posaçëm të apelimit. Pasi shqyrtoi çështjen tërësi, në seancë gjyqësore publike, e praninë e palëve, në përputhje me parashikimet e nenit 65, të ligjit nr. 84-2016, për vlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, në vijim ligji nr. 84-2016, dëgjoi Komisionerin Publik, i cili përfundimisht kërkoi ndryshimin e vendimit nr. 58, datë 1.8.2018 Komisionit Pavarë të Kualifikimit, për subjektin e rivlerësimit Besnik Muçi dhe shkarkimin e tij nga detyra, dëgjoi subjektin e rivlerësimit, i cili kërkoi përfundimisht lënien fuqit vendimit objekt shqyftimi, dëgjoj gjyqtarin relator çështjes Ardian Ajdari, si dhe pasi e bisedoj atë, vren në mënyrë të përmbledhur se. Me vendimin nr. 58, datë 1.8.2018, Komisioni Pavarë Kualifikimit, në vijin Komisioni, bazuar në nenin 58, i ka 1, gërma A, dhe nenin 59, i ka 1 e ligjit nr. 84-2016, ka vendosur konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit Besnik Muçi, në vijim subjekt. Kundër vendimit komisionit, lidhur me këtë subjekt, pasi është njohur me vendimin objekt shqyrtim, në datë 17.10.2018, u shtroi ankim Komisioneri Publik Daniel Sina, në datë 31.10.2018. Me anë të këtij ankimi, Komisioneri Publik kërkoi ndryshimin e vendimit nr. 58, datë 1.8.2018, Komisionit dhe shkarkimin nga detyrat subjektit Besnik Muçi. Referuar ankimin, Komisioneri Publik nuk krijon bindjen se subjekti arrin një nivel të besueshëm në vlerësimin e kriterit pasurisë sipas nenit 59.1 e ligjit nr. 84-2016. Në përfundim të shqyrtimit gjyqësor të çështjes, pasi dëgjoi edhe konkluzionet përfundimtare të Komisionerit Publik dhe të subjektit, vlerësoi të gjitha shkaqet e ankimit për kriterin e kontrollit pasurisë, bazuar në aktet e administruara ndosjen gjyqësore, të përbërë nga aktet e përcjella në kolegj nëpërmjet fashikullit të komisionit dhe aktet e depozituara në cilësinë e provës nga subjekti, Komisioneri Publik,
informacionet e kërkuara nga vetë kolegji, si dhe bazuan legislacionin të zbatushëm, trupi gjykus arrin në përfundimet e në poshtë. Lidhë me shkaqe dhe ankimit, një pasurin apartament, në si përfaqe 57 metrë katrorë, me adres rruga Alivisha Tiran, bler me kontratën materiale, që të blerjes datë 7/1/2016 me vlerë 1.900.000 lekë, për krimin e të cilës, komisioneri publik pretendon se referuar kërkesave të nenit D të aneksit kushtetutës dhe ligjit nr. 84/2016 për fundimet e komisionit nuk janë në pajtueshmëri me aktet dhe provat e administruara, pasi subjekti dhe personat e lidhur me të nuk arrin të justifikojnë binçëm burimin e lishëm pasurisë, trupi gjykues vlerëson se subjekti i vlerësimit ka pasur mungesë të burimeve të lishme të të ardhurat për të kursyer në fund vitit 2005 dhe nuk arrin të justifikoj lishmërinë e burimeve të huave të deklaruara të marra nga babai dhe vaj, gjagjaj, motra dhe bashkëshorti i saj për krimin e kësaj pasurie të paluajtshme në kuptim të nenit D.3 të aneksit kushtetutës dhe neneve 30 dhe 32.4 ligjit nr. 84/2016. Në konkluzion, trupi gjykues çmon se subjekti është në kushtet e deklarimit pamjaftueshëm lidhur me kriterin e kontrollit pasurisë, sipas denit 33.5 shkronja B të 61.3 të ligjit 84/2016, sa i takon pasurisë për shkruar më sipër. Lidhur me shkakun e ankimit, mbi mos deklarimin nga subjekti në deklaratën vetim të pasurisë në bashkëpunësi të personit lidhur me familjen e saj bujqësore, ku komisioneri publik pretendon se si subjekti, ashtu dhe personi lidhur me të, bashkëshortja, si pas gjendjes familjare, të datës 1/8/1991, kanë qënë dhe janë pjesëtar të familjeve bujqësore respektive dhe kanë përfituar tokë bujqësore si pas ligjit 7501 të vitit 1991 për tokën, regjistruar në zyrën vendore, regjistrimit pasurive të paluajtshme të rrethit të gradec, me statusin familje bujqësore, dhe kanë pasur detyrimin ta deklarojnë këtë pasuri, trupi gjykues vlerëson se subjekti dhe personi i lidhur me të nuk kanë deklaruar saktësisht dhe plotësisht pasurinë në kundërshtim me kërkesat e nenit 33.5 shkronja A të ligjit 84/2016. Përpasoj, në kuptim të nenit D, pika 1 aneksit kushtetutës, të nenit 61, pika 3 ligjit 84/2016, subjekti gjendet në situatën deklarimit pamjaftueshëm lidhur me kriterin e kontrollit pasurisë. Lidhur me shkakun e ankimit, mbi mos mulimin e shpenzimeve vjetore për vitet 2003, 2004, 2005 dhe 2006 të subjektit me të ardhurat lishme, trupi gjykues vlerëson se sipas analizës financiare rezulton se subjekti nuk mund të mbulonte shpenzimet e këtyre viteve me të ardhurat lishme duke krijuar pasuri apo të ardhura më të mëdha nga sa mund të justifikohen ligjërisht. Përpasoj, në kuptim të nenit D, pika 1 dhe 3 të aneksit kushtetutës, nenit 33.5 shkronja B dhe nenit 61.3 ligjit nr. 84/2016, subjekti gjendet në kushtet e deklarimit pamjaftueshëm për kriterin e kontrollit pasurisë. Lidhur me informacione e përcjell nga Drejtoria e Sigurimit të Informacionit Klasifikuar, ku komisioneri publik pretendon se faktet dhe rrethanat e paraqitura në të, së bashku me provat dhe shpjegimet e subjektit të administruar për këtë qëllim, mund të shërbejnë në vlerësimin tërësor të çështjes, trupi gjykues vlerëson se fakti i marrëdhënies shoqërore të posaçme me individin AL, për të cilin subjekt dinte se ishte përfshirë në konflikte fizike me individ të tjerë, ku është përdorur dhe armë zjarri, fakt nga burime të hapura të informacionit, rezulton të jetë bërë i njohur edhe për publikun e gjerë nga mediat, dhe që ky person ishte proceduar dhe dënuar nga gjykata e re të gjyqësorë Tiranë me vendimin nr. 604, datë 27/3/2014, për kryen e veprës penale të moskallëzimit krimit, vendim i cili është prishur nga gjykata e apelit Tiranë me vendimin nr. 731, datë 8/4/2015, duke pushuar çështjen penale në ngarkim të ALS.
Privilegjet e përfituara prej subjektit në blerjen e apartamentit në sipërfaqe 78.4 metra katror, me vendodhje në Tiranë, rruga Elbasanit në këtë individ, favoret e përfituara në mënyrën e likuidimit të vlerës këtij apartamenti, përkundër pamundësisë reale të subjektit për ta shtyrë brenda 3 viteve sipas kushteve të kontratës së shitbleris me burime nga paga, shtyrja e vlerës mbetur çmimit të këtij apartamenti gjatë shqyrtimit gjyqësor në kolegj, përpjekja e subjektit paraqesë në mënyrë të pasaktë pasurisë në pronësi të tij dhe deklarimet e pavërteta të subjektit në kuadër të bashkëpunimit me kolegjin, i cili të marrin e vendimit ban parasysh gatishmërinë dhe sjelljen e subjektit gjatë procesit në kuptim të nenit 48 të ligjit nr. 84/2016. Nga vlerësimi tërësor i këtyre fakteve, konsiderohet se subjekti ka cënuar besimin e publikut tek sistemi i drejtësisë në zbatim të nenit do IK5 e aneksit kushtetutës, nenit 61.5 e ligjit 84/2016 dhe nenit 4.2 e ligjit 84/2016. Përfundimet e mësipërme u vlerësuan nga trupi gjykues të mjaftueshme për të konkluduar mbi kriterin e kontrollit pasurisë subjekt. Nisur nga sa mësipër, konsiderohet se faktet e çështjes janë të mjaftueshme për të arritur në përfundimin se subjekti Besnik Muçi nuk mund të gëzojë besimin e publikut për qëndruar në detyrë dhe ndodhet në kushtet e pamundësisë për plotësimin e mangësive nëpërmjet programit trajnimi. Në konkluzion, sa mësipër, trupi gjykues, bazuar në përfundimet e mësipërme, vlerësoi se subjekti i vlerësimit ka kryer deklarim të pasaktë dhe të pamjaftueshëm të pasurisë së tij dhe të personave të lidhur me të në kuptim të nenit D, pika 1 dhe 3 të aneksit kushtetutës dhe nenit 33, pika 5, shkronjat A, B dhe nenit 61, pika 3, ligjit nr. 84/2016 dhe në kuptim të nenit D, pika 5 të aneksit kushtetutës dhe nenit 61, pika 5 e ligjit 84/2016 lërson se subjekti ka cënuar besimin e publikut të sistemi drejtësisë dhe për të pasoj vendimi nr. 58 datë 1/8/2018 i komisionit duhet ndryshuar pasi nuk gjendet i drejtë dhe i bazuar në fakte, prova dhe ligj. Për këto arsye, trupi gjykues, bazuar në nenin 66.1, shkronja B, e ligjit 84/2016, për i vlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë vendosi ndryshimin e vendimit nr. 58 datë 1/8/2018 të Komisionit Pavarur të Kualifikimit dhe Shkarkimin nga Detyra të subjektit të rivlerësimit Besnik Muçi, prokuror në momentin e fillimit procesit rivlerësimit, gjyqtar i gjykatës kushtetuese në momentin e shpalljes këtij vendimi. Ky vendim është përfundimtar dhe ka efekt më njëherësh. U shpall sot në datë 21/11/2019 në Tiranë. Me shpallin e këtij vendimi, gjykimi i kësaj çështje konsiderohet i përfunduar. Faleminderit. Thank you.